Përshëndetje nga kuzhina Neri, sot kam vendosur për gatit kësmet nota e madhe ditë gjumaje, nota e madhe e Kadrit. Ne po shkojna sipas takvimit edhe që shtojnë hoxhallart, e aty Allah e di më së miri, pra kur është nota e madhe dhe ditën e fundit e Ramazanit. Ne pra po e presim si gjithmonë mirë, amel e Allah e na plëcoft çdo lutje e bereqet na shtoft në shtëpi. Sonte jam të përgatit një hallve për veti edhe për në xhami e kombonjet me qu pra për iftar kismet në xhami kur shkojna me fol taravin. Krejt që ka na nevojitin për përgatitjen e hallves janë mosa është me madhe edhe një recetë për juve motra larg kuoft në rast vdekje. Unë për veti vetë e kom përgatit për babën, nuk është më vështirë, por për ma me shumicë ta keni edhe recetën, sepse kanë mangat se vdekje nuk e kemi, kështu që ta keni edhe recetën për përgatitjen e hallves kur t'ju vdes ndonjë familjar që duhet me përgatit pra. Krejt që ka na nevojitën për hallve janë 9 gota të ujit me mill. Gotat janë 200 ml. Gjys litre me vaj. 150 g me gjallë për ndryshe bëta. Për shërbetin a nevojitën 900 ml me qumë shtëftaft. Mandej në omen tjetër na nevojitën pra 6 gota të ujt nga 200 ml me sheqer edhe 2 sheqer vanile. Bismillah, fillojna me përgatitjen e hallves. E morim një tenxhere të thellë edhe e lëshojna pra shporetin që të nxehet. Në omen tjetër e morim sheqerin edhe qesim në një i thellë, përgatitim pra edhe shërbetin. E morim 900 ml pra me qumsht. Edhe ja këthejna. Edhe 2 sheqer vanile. E përzina një shërbetin, pra që 3 sheqeri edhe sheqer vanile. Tek të njërja tash qesim 150 g me gjallë për ndryshë buta, gjys litre me vaj. Hallve në kemi qitë gjithmonë edhe ndonjë rast rreziku që në ka ndodhë, ndonjë ndeshje për shembull në familje, gjithmonë në kom hallvja prezente tek ne, pa marrë parasysh të gjithë shqiptarët. Kështu që sot kam vendosë për xhami po ashtu me përgatitë kur të shkoj sonte. S'ka më mirë pra. Me përgatitë me mosa të mdhoja. E përzina gjallë për ndërri sa të shkrijet. Basi është shkri edhe gjallë pa, edhe pak që të kanë vetë, s'ka dërtë, ta është të eshtojna millin. Në gjithë millin. Pasi e kemi përzi hallën edhe e ka marrë këtë ngjyrë, e largojnë ata shtetë të ngjyrën anash edhe e marrën bismillah edhe shërbetin pra me qumsht ja kthejnë ato të ftoft. E përzina për hallën me këtërë të dorës. Bismillah. Që më të bëllë të kukë. Ta shti e qesim prapë të nxirën të këshpureti, e lëshurim edhe ploqën, edhe përzina me tërë të duhës deri, sa të droshët të shkallë, që të marrë një dy të rëvarë. Edhe e përzima hallën edhe një herë. Edhe hallëva është gati që delë super e shishme vetë vërtet shkrijet në vëllë. Si shtash dhe në fillim, si kur për rast gëzimi, si kur për motat më doja, si kur për ndonjë aksident, si kur për rast vdekje që kemi që thash mas pari, mas ofër vdekjen, si kur teshat që kemi në trupë,
edhe aso nësë kësha apri që unë ja përgaditi e hollë dhe në bobë stem, se së kërkur se ja ka apri deket, për Allohi e ka shkru edhe e ka morë, kështu që në rast vdekje për të keni në familje, për e përgaditi e hollë dhe që bëhet perfekt. Me mosat në loja pra. E në olëm tash edhe shporetin edhe hollëja ashtë goti. Tash i morëm dy tepsia, ose sot nga delta është i mosa, pak e lo për veti edhe e renditim me lut hollën me tepsia. Bismillah. Kom që ashtu në fund të rritëm. Kështu duket edhe hallva pra në të dy tepsijat. Në vënd tjetër e kom lënë edhe për veti. Pra, neve na beft mirë e krejt vlazën e motra kush e kërkan në xhami, sonte musliman. Pra, Allah na pranoft lutjet edhe nëse provon një lumë shënduart, si për rast të gëzimi, ashtu edhe për mërzije, pra një hallve fantastike me mosa të mdhoja. Pra, Allah na pranoft agjerimin e për hajnota Kadrit nëse është sonte, si ka shkru Allah, ne peqesim pra halve, ne po bojmë do juve sonte për çdo nat, kështu që si pas takvimit sonte është nota e Madhe Kadrit, Allah na pranoft lutjet agjerimin e deri në recetën e radhës nga kuzhina njëri të thamë, miru pofshim.